Këto pamje të siguruara nga Report TV tregojnë momentin kur agentët e operacionales I drejtohen një mjeti tip Mercedes-Benz. Ata I kërkojnë të ndaloj dhe të hap derën, por drejtues I mjetit ka refuzuar urdrin e policisë dhe vetëm pak çaste më vonë, niset me shpejtësi duke rrezikuar edhe jetën e njërit nga policët në operacionin anti-drogë në afërsi të zonës së Varrit të Bamit në kryeqytet. Në këto momente shfaqen gazetarët, sa po makina me personin e dyshim të brënda u larguan me shpejtësi, policët sulmuan gazetarin që po filmon të disa metra në distancë. Ata I morën aparatin, gazetarit e rgjus gjemqaj dhe shtrin për tokë. Në lidhje me rastin ka reaguar Prokuroria e Tiranës e cila deklaron se në bashkëpunim me SHÇB-n po kryen verifikime në lidhje me incidentin e ndodhur gjatë operacionit policor anti-narkotik në një zonë në kryeqytet. Në njoftim thuhet se po hetohen mbi veprimet e kryera nga punonjësit e policisë për të përcaktuar ligjshmërinë e veprimeve të tyre. Burime nga Blut bëjnë me dije se gjatë këtij operacioni janë ndaluar 3 persona, si dhe është sekuestruar një asasi lëndë narkotike.